Ok, po e lëm tortën këtu për të kthyer më pas, sepse ditëlindjen Ljabit do t'ju uroj besoj edhe Ljabit tjetër. Ljabi, mirë se erdhe. Si gjeta, mersi. Faleminderit që vendose dhe që pranove të jesh pjesë e emisionit tonë, pikrisht në pjesën e parë, ku shikuesit janë ata që po bëjnë kërkesa se kë dëshirojmë ta kenë në mysafir. Faleminderit shumë, mendoj që çdo herë kam qenë kurata, kam pas kërkesa, mirë po sot për një me ditë e veçantë, për arsye se Ljabit kemi borx, kam planë shumë emisione, për vetën tim po flasë që është njëri që më ka përkra gjatë gjithë karierës tem, dhe qysh në fillim, dhe thot, kërë kam editu klipin me Leonora Poloskën, dhe thot, Ljabit më ka ndihmu shumë, dhe i uroj ditëlindjen publikisht, në emrin tim, dhe i shuala ka shëndet, fat, punë, gjitha. Epo, faleminderit shumë. Tregova më herët që pjesa e parë tashmë po i dedikohet atyre që shikuesit po duan t'i shohin dhe që me siguri po kanë mall për ty ose nuk e di mirë, po javën e kaluar ata kanë pasur dëshirë të kenë sot këtu në emision. Në mesin edhe disa këngëtarëve tjerë, mirë po ju ishit ai më kërkuarit, a themi kështu. Pse mendojnë se të kanë kërku, nuk të kanë pa që sa kohë për emisione televizive, me ndonjë klip të ri, apo Nuk jam këngëtar që transmitoj shumë shpesh, po më nej, ose realizoj shumë shpesh videoklipe, për shkak që më shumë kam kënaqësi që t'jem prezent para publikut. Edhe unë mendoj që nëse nuk bëj shumë klipe, ata kanë mall me më pa. Edhe dikujt nëj mësohet në armë, mbrëmje ku kënaj, dikujt nëj jo, dikush ka dëshirë përmes kamerave t'juaja me më pa. Mirë po, me gjitha to i përshëndezë dhe edhe unë kam malë për ta, me mujtë isha po për një herë gjithë. Ok, besoj ata jenë shumë t'interesu me ditë qka ka tre nga Ljabi, në tuk e punu ditë qka, që shë kaloj sezonën e verës, me shumë obligime, me shumë angazhime, besoj? Po, ka qenë sezonën e ngarkume, mu me thanë që pak se unë jam modest, mu me thanë që në Ulqin ka pas një, deri para Bajramit ka pas një ramje për gjithë kolektë. Mendoj unë që nuk ka qenë si vitet e kalume. Mirë po mas Bajramit... Se po mendojnë që ndryshoj Ulqini për një vetë? Po jo vetëm Ulqini, edhe Durësi, ndoshta ka qenë punë e Ramazanit. Mirë po unë mendoj që edhe tjetra që janë ngyrbeqaret këtu edhe duhet punojnë vendas shumë për ta normal kërkesat e tyne. Mendoj që sun kanë gjithë kohë me shku në përpushime si qdo herë për para. Mirë po mas Bajramit ka qenë full edhe Ulqini edhe Durësi. Ndërsa, mujnë korrik është editu nga Eurolindi albumi i fundit, që quhet Fotografia, kjo kënga që po e dëgjojmë, edhe kështu, për momentin nuk jam të punu diçka të re, mirë po ta shumë, ndërsa para vitit të ri mund me ndodhë që editojnë e këngë të re. Pushime e di që nuk keni pas ko me bo edhe ju edhe kolegë të tjertë ju. A keni vendos, apo do t'i lini për dimri diko pushimet? Po që më thonë, tash përmënej pushime e zonë, që më tash vikende vjem në për Evropë, disa vikende, gjatë ditëve t'jave si jam me familje, kështu që mjafton në i pushime që t'jem me familje. Të rrimë e fëmite, mirë, bashurë dhe në kësëm. E përmende dhe me irët që me siguri do të fillash punën për realizimin e këngëve të reja në për vitin e ri, sezonën tjetër të ngarkuar, televizive, ndështë atë temi, gjithashtu edhe të koncerteve të ndryshme. Ke fillu përgatitje diçka, bashkëpunëtor të këngës, apo? Unë, po unë, normal, Lëvni që a ilin se ndroj kur, sepse është Chelsea i suksesë të mija. Edhe shumë këngëtarë, mirë, për vetë për flasë që njeri ju që më kanë zirë, si me thamë, prej loqët, prej baltës, ha? Sepse ka shumë talenta dhe pas shty dikush për para nuk mundësh. Normal, ta kesh fatin e zotit të mirë për dikush me shty për para. Kështu që unë bashkëpunëtorët kërësore kam Avni Çailin. Edhe kolegu im Shkumbin në Biu, do tëtë muzikantë të jenë. Edhe do tëtë bashkë i bëjmë këtë fundit. Edhe kemë një studio të voglë në Ferizaj. Atë i realizohen kërësisht. Albumin e fundit atë i kam realizohen.
gjatë koncerteve të shumë të atë verës, besoj se cilit prej këngëtarve i ndodhë në një ngjarje interesante, ndo një takim me fansa, apo gjatë koncerteve, ndo një batut, ose nuk e di diçka me orkestrën, a ka diçka që kishit mujtë me na përmend që ka ndodhë këto javët e fundit, ose muajt e fundit? Po më nëjë normal gjatë sezonës, unë kam bërë 23.000 km rrugë, është shumë. Nëse se ka bëj, normal, jena kam vetëm një makinë dhe nuk kam pas gumë rezervë, dhe kena metë në 3 natës, në autostradë. Dhe ku shumë ndimaj? Po më nëjë, me ndimu, ja kam ndimu një njëri i Shqipërijës, po më nëjë se kujtoj mirë. Ata i kam pas pajisit për me ndrugumë në ato tjera, ato gjone. Kjo që kam kujtu ndohë. Ndështë da ka pas e sen më të maje, po ta është më kujtuar. Okej, qyshë, a është bashkëpunimi i mirë, për shambull kur deni një koncert edhe me orkestrën, a keni ndo një moment kur nuk mundeni me fillu në mbrëmjen, keni diçka që ju kujtuat edhe ju seshët gjithë orkestrës ose diçka e tjilë? Ka shumë gjone, ka shumë gjone. Së dicëllën dhe vequ, se normalat e spontanisht ndodhën. Po së dicëllën dhe vequ. Ka shumë se anë. Ferizaj i mirë? Po, mirë dita Ferizaj, mirë dita Prishtinë, mirë dita Kosovë. Sa për ndikon kjo ku pak e zëmët në disponimin e gjabitan? Apo nuk... Po më kërësisht nuk dalë shumë, po më nëjë qëtetë, ndojherë dalë më nëjë takim që kam. Po më nëjë... I ri që më lidhë biznisi. Edhe... Koha... Shka kemë ështy me zëtë së në shtyjë është. Kisha me pas shef me ra borë tani për tani. Shiju nuk e duqa shumë. Mirë po... Borë apo vjenë, kështë që është mirë. Ndilë kemi pas bëllë. Po... Na përmendo një takim me fansat, në një durat, në një fjallë, dhe veçanë që kam bejtë ndë në kujtim? Fjallë t'jendë shumë, ka shumë fjallë, edhe po më në gjatë jetës ka menu që të rëmë vetëm nana. Mirë po është knasi kur t'i pash fansat dhe t'atë fjallë shumë të majët, t'i thonë edhe t'jep vullnet, t'japin vullnet me punu, t'japin vullnet me shkun që atë ven ku je, nëse i këndëgju që ta fansat. Nëse është ndjenje me madhe që nga njëherë në skenë më dalin lëtë, kur e përjetoj të më thirë emnin tonë ata njerës, do është dhejnë 500 nimi vetë, dhe me më thirë emnin në shemëllë, për e zonë blerona, blerona, ajo ndjenë e veçantë, su i me imaginu, ajo shumë ndjenë e veçantë. Ke marrë dhurata prej fansave? Ka marrë nga njerë, më kanë cilë shumë herë, ka marrë nga njerë, ka njerë i s'kam pasë, mundësi, më kanë skemë, këto. Po e vrejnë një ndryshen të kjallë, nduke t'ke hum Po, të bëjë fitness, pa më nëjë thuja gjithë dhe ditë, edhe kam nevoj, sëpse gjatë qëndrimit në skenë të këndu, sidomas gjatë sezonit unë të tri orë papauzë këndoj. Papauzë, deri sa të kryet orari, të thotë prej orës 9, 9.30 deri orë 1, përëzajmë. I kisha limpë në kam, edhe kështu që fillohëm shumë në mua me fitness, edhe jam mirë shumë. E një vetëm mirë. Okej, kush për kujdesë të cakon është për duke në ljabit, në për koncerte, në për programe televizive? Valo, e vlerun me të regu drejtë, stashinat direkt, para kamera me stadione. Unë, qka të shovesh, që të ima shpeta. Pritajnë nga njerë më në gjitë, në jutë në dytin katë. Kështë që vetëm i pash këto, edhe i pës të shpia. Bashorën, jo fëmijët, jo kush që lënë, ajo mirë, mirë dhe hecë. Ajo mirë, mirë. Në është da po e vrejnë i pak se në buzë, në kam qitë nëjë farë kreme o këtë dihun i ethë dhe si. Po. Kështu së ndreshëm shumë. Ajo. Tregon pak, më duke të sotë ke je këty prej i Zvicrës. Po. Ke pas koncert në drama të? Po, isho drama. Koncert në Bilbien, në një diskotekë. Që sheshen atje mirë? Mirë, mirë. Lëmët nga që i kemë ata, si nasë, si Kosovë, si gjithë. Trego ma ke Facebook? Facebook janë shumë, dhe është da këni kërkun dhe e rëllabinat të jiri, ka shumë.
E kam një privat. Po, nuk e publikoj. Do të thoni ke vetëm për mëste ngushtë edhe për familjarë. Po. Nuk i pëlqej shumë që nëse u bë, po më është një trend ku je, ku ke qenë ose si ke kaluar. Pushime, po, ashtu. Nuk e pëlqej shumë. Mendoj që privatësia është gjoja më e çmueshme në jetë dhe më e vlefshme në jetë. Unë kisha pas dëshirë, unë kisha pas dëshirë vetëm nëse jam shumë keq me më po populli. E jo nëse jam shumë mirë sepse dikush s'ka. Unë s'mundem çështë. Edhe ka shumë Facebook që s'janë të mirë. Edhe fotografi private ndoshta keni shumë me vërejtje s'ka. Okej, tregom pak për reagimin e fëmijëve kur e shohin babin televizion. Tani jam su, jam mirë shumë. Çfarë më thon? Krejt knojnë. Rë, po. Krejt knojnë. Mirë. Unë më të pres për i vajzë, që kom e qenë në këmëtare shumë mirë. Vajzë, sa vjeqarë është? 5 vjeqarë. Shumë talentë dhe ka zonë shumë mirë. Ndërsa djali lë tonë, kena pas një kongë bashkë, edhe kënën mirë, po anën ma shumë ka këtërimi edhe. Të shumë të tamë. Cili me ndonë që i ka ndesu babit, jo për shkak muzikës, për shkak gjesteve tjera? Gjesteve tjera është djali Eduardi. Djali. Është 5 vjeqarë. Binjo, që është një vajzë. Okej. Me cilin jetë e me i lidur, apo në marrështë që me? Me gjithë. Unë dhe të të prej aeroportit dashtë me harë këtu, edhe thash edhe që dhe të vi, direkt mi e po së mujta pa shku me i po e me harë prapë. Besoj që janë duke na ndjekë në këto momente, shpresoj. I kishim përshëndet shumë fëmijet. Okej, tregom pak për albumet, realizimin e albumet. Qëfar mendimi ka i hapi për një këngëtar që realizon apo nuk realizon album? Qka dush bënë, mundohë sot dush. Bënë album me vlera, do shta i përkushtu është një mujtë, 2, 3, 1 vjetë. Po më nëjë të lidhë me te kur me përfitimi, do shta arëgjona shumë me realizu, kush është në rjedha, mirë po me shitë dhe me bo shitit është vend që mu bo shemë, do shta po e zajmë 100.000 fanë, do shta ikoni këngëtarë në Kosovë, edhe mu shitë 100.000 CD-a, nuk ka shansë, më realizuajem sepse është interneti që s'di shka o të ndodhë, se cili fotografinë temë, CD-në temë, këtu në kanalë në Amerikë, anaj që si piratëri, edhe të ftofët, se nuk ki logari me bo komplet album, kushtën shumë klipi, thuja, energjia, anej, kënej, o këtën, më ka ndodhë në rrugë, jëm dalë, këmë pëshu në parkë komplet përshka kështë, jëm lodhë rrugës edhe, të realizu këngët, ndërsa përfitimin s'kishu, se për këtë albumit. Ka, për këtë arsye, besoj, ke vendosje me realizu vetëm klipe? Po, vetëm, po mënoj, ndoj këngë, edhe nëse e pëlqejmë publiku, unë të anë i bëj klip, nuk e bëj kur këngë për para, shumë e thanë, të bëj... Gjithmonë, për njerë këngën, ma ndoj i vendosë për klipin. E shofë se sa pëlqejt prej njerëzë. Sepse unë mui me ngu 100 herë, më bëhat bajat të ngu vetën, ka shumë rrasë ashtu të kongëve të mje që të provë në smimi në dëgju. Ndështë da ma e mira, mund më bëhit, po në smimi me qëllu. Po, pleshtaj. Po, kur vendosë për realizimin e klipit, i le ndorë komplet produksionit, apo ndërhyjnë edhe teme nga një ide? 90% një mënë. Unë jam, albumi është i imi, letër një vëtimi jem. Po. Qysh editohet që është të jetë mu, s'ka ndryshimet. Mirë për një jam i knasë me produksionin në Rolinit, ta është 6 vjetë punoj me ta. Edhe jam i knasë shumë, edhe me Labijën dikur këm punu. Këta e dy produksionin janë që më kanë zjerë në skenë. E këto dy vitet e fundit të këngëtarë të një kemi pa në për shumë bashkëpunime. Po, edhe unë jam ndërta. Edhe jeni ndërta. Po, pas klipit me Gretën, po më nëj, kur është editu klipja, kongë nuk e di me Florin, kam thonë që isha atë aje, porosita vetëm atë kongë, porosita atë melodi, vetëm për vete. Për kur shkohu atje, ndryshova notat, e thash, përvonë, thash, him bashkë, që të dusha. Ideja ka qenë të duhe dhe, a më nëjë, dul mirë. Këte janë hitet shpet. Ka në plan të një bashkërin tjetër? Me ndo një këngëtar tjetër? Me këngëtar tjetër? Ka shumë që kam dëshirë, mirë po, për momentin kisha pas dëshirë të jetë
sabri fizullo ose Ramadan Krasniqi. Ose Ramadan Krasniqi ose sabri fizullo. Ose të dytë. Ose të dytë, të dytë ishë kjo është me qenë shumë mirë. Për momentin që kisha pas dëshirë shumë. Mirë po jam të punu edhe me motrën, ti me ndojnë në Tahirin. Të të tashë pak editon albumin ajo. Shpesoj se dhe ajo komision në komision të ju e në këmë. Bashk me ndojnë? Jo, jemi të punu. Jene, në punime, si për... Po nëse del mirë, që është mirë, që i pëlqenë, asoj një halëva asoj. Okej, pa të shumë që mundet edhe Anduena dhe zartë të tjetër me këngë të mira me qenë pjesë emisionet tonë. Kasim pak edhe për vendet, këngëtarët zakonisht vizitojnë shumë vende për punë edhe shqytzojnë paka shumë momente për medalë me shëtit, ose diso edhe jo. Cili prej vendeve të kalonë më shumë të kështipe që ke vizitu dhe rëmë tash? Si vend, me tu mas Kosovës, është Suedia. Suedia. Për menimin ta më është një vend i qetë, edhe shumë i qetë. A i vend është për më që kështë me ndru. Gjermoni kom jetu, edhe Zvicër kom jetu, edhe në Belgjikë pak. Pa më nëjë, atë jem ka pëllqy më tevër, që është ditën e parë kërë kam shkerë në Suedia. A të kam bejt në një vend që ki shumë dëshirë me vizituar dhe që endë s'ke qenë. Pasha zotin, me pas dhe shirë kisha me shku, po që kur ta mendoj shemën, në Australi më kërkojnë që 4 vite me shku, e sidomos tash për festat e fundit, vite që janë, më kanë kërku me shku, po së më mërmenjë shumë largë, në Amerikë që 2 vjetë s'kam qenë përshka kërkullimit të aeroplanit, shumë largë. A ki fobi prej? Jo, nuk kam fobi tash, jam një mbo njerë. Fillën pas ke pas, fillën po, shumë kom pas. Më kanë dohë këtë gjona absurde, po më më konsultu me pilota, ku më kanë shtijet të piloti, ka njerë më kanë spiku, kur është rëzeha, po ka bo njejtë, ta shë njerën në tokë, s'po është i sigur të lema, në aeroplen, rafshë këmba. Po më duket interesuante, më kujtur, po më ujta me paramendu reagimin të në të parë në aeroplen. Jo, po, kanë dohë shumë herë, jo, kanë dohë shumë herë, po, kërësisht ashtë më ka bo njejtë, s'kam fobi. Mjë po larë, shemë, me nejtë me një dhomë të mirë, me një salonë të mirë, me një pojëzëm një pishin të mirë, më në tonë e lenë në aeroplan në ullë, se shemë, në nërë asa është për Amerikë, në shku, në Australi ishë qëshnive 30 ora, 24 ora, s'di që. Shumë, nuk e i gatëshëm i përbalu të këto rutime. Normalisht, gjithë e bajna për përfitime me shku, shemë, me marë para, këta dionë, se unë detin që më në Turkija, dikon nuk shkoj për qef. Shfridzoj ullqinin, se durësin këto. Tonat, që shë kena pas andrë të njetë. Mirë, për me shku atje, valoj edhe për përfitimin nuk shkoj. Shumë lënë. Spo ta mërë manja, më njësë. Absolut. Okej, po me... Pas ka mërbole, më boja mision. A po? Jo, ti mirë, po dogës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ska Gabulabi që t'ka pas bashkëpunëtorën emision. A po? Sepse mirë për dhe hecë. Faleminderit shumë. Se emisioni Milabin është shumë jambil dhe të rjek me folë më një lirë shumë si në shpitanë. Normal, para kamerëve në stërinishtë diskutohet. Unë njëmë okej, gjithë herë. Po mundohem me mbajt ritmin që Labi ka njësë. Oke, të asim pak edhe për rukëtimet me vetur. Aje vëzit i shpej? Tani jo, dikur po, më këpësit shumë, tash jo. Me dënime, që që ke fund? Mirë, mirë shumë, për i falendrojt zhjetë ata që më kalojnë. Në fakt, më respektojnë, më të rekin vrejtën. Kisha pas qef, normal disa më dënojnë, e thamë dënamë se më mirë, adim po... Dhe disona pak. Jetët të na, dhe dyqyshë, dinamike, Allah. Do të vënosh 5 minuta, 10 minuta, s'mujnë më kom, s'mujnë më bona Zvitran, Gjerman. Shpëti shumë të thonë, normal që nga bjen në ungut, edhe në shumë keqë. E sada ungut e për marrë në emision? Pak po hovë unguta, mirë po apet së mungove, 2 minuta. E kafe që ka lipe poshtë të peshe. Po thash mas mas edhe një nalë, po nalë t'i vishtorë të këshë pasë, poshtë kafe pita ajë. Që i shpjegoj shikuse që ishim pak minuta para fillimit e emisionit edhe thira lopin tash lopin kuj, që thanë në shesh poshtë të pi kafe. A një qesin që tash edhe në alë të këto. Edhe kemi me ongër të orëtën e Ljabit. Oke, të regom pak edhe për planet këto mujve të fundit. Apo ke vendos pak me pauzu? Jo, me mramja me angazhun. Sa të mdo poplën, do të njëm për ta. Edhe, si ka
të ona e më ka mbrami me parë dhe pa parë. Përveç, më thjesht këndoj. Zdo me thonë që gjithë herë përfitoj, po thjesht këndoj. Planet, tash, këto fesat që jam, jam angazhuar. Po 28 mundohen për Bajram, këto. Edhe shpresoj se mini kongë të rejtë do të dalë, do të gjegjë në. Sepse e meritojnë ata që më prejsë. Gjatë sezonës verës, në cilin prej vendeve keni qenë më i pranishëm, shteteve të Kosovës? Okej, në Gjilanë, Prishtinë, Prezaj, kam qenë më shumë si vjetë, më pej gjithërë jam shumë, ma shumë. Mitrovicë kam qenë në fillim të sezonës, dërse në Lëqinë dhe Durrës. Në Lëqinë dhe Durrës. Sa e përket Ferizajit, po jeton familja jote? Ferizaj, jeton në Ferizaj. Po shkon me vizitu? Apo edhe ti po jeton në Ferizaj momentalisht? Jeton me një oborë, me nonë, me oborë, me vlonë, edhe familje ime. Nuk do me lëshu Ferizaj, na? Po një më këty për printe mi. Po një më këty për printe mi, normal që më ka një rikë, me nejtë në Evropë, një më këty për printe mi edhe, falim dhe zotë, që më ka mu shmendi edhe. Sa t'jam i lumë për që jam me ta dhe me familje. Në t'lasim edhe për vajzën që nga ka po me undi krenatë dhe shqiptarja Rita Ora. Po. Të pëlqen? Shumë. Po mre anglisht nuk kuptoj shumë mirë. Po mre se përket famës botërore kisha me thonë lëmë si ajo se ti shakonu në vend saja. Vëdim që ishë vetëm me thonë që jem krenar që jem shqiptar, ose si ka thonë e kosovare, që është sepse jemi popull që duhet të depurtojmë dhe kemë shumë talenta në gjitha lëmit, jo vetëm këndim muzika dhe këtë dione. Edhe shumë mirë që asaj tani nuk ka mundësi asë një shtetë me përullë ata. Sepse të ne në shemën Kosovë ndështë talenta të përullë dikush, ka dëshirë me shkele, me lema në për bota se puna që ishte Eurovizioni. Do të të shumë mirë edhe vje mirë edhe kësha pas qepë që shumë këngëtare të rrinë në si nivele, pa më nej fanë të këtë, fanë botërore. Më rëmë të gjë. Lëbitash do të ja që të inkuadrojmë një telefonat prej shikuesve tonë. Përshëndesim telefonuesin, alo? Përshëndesim, Lëb, përshëndesim të Roma. Kush puna telefonat? A më mirë pa mua, më mu. Shumë keq pa t'ja, për njep? Ljabi. Ej, Ljabi, ku je, bro? Ljabi, për përshëndet të t'ju dhe Blerones, të më do këtë shumë. Ti e këtu? Mi u pa, mi u ni, e mësë me konate me juve. Jo, ti e këtu, të më thashë fillim. Une, po pedi që jam online, jam 24 orë atë. Pedi, e di. Urime ditë lindje, Ljabi dhe njerë. Falemderit shumë, falemderit, kështu që la, falemderit edhe ty, Leron, falemderit për surprizën e minë, ki bo mundi, jash zakonisht mundi, s'pëdi, në siklet, që se kom pritit, lad edhe ty për falemderit, për pjallë që ata e Bleronës, përshkak se Blerona po vazhdan me energjik pozitive që ka pasë. T'lut, man, më në minoj largë dhe shoj largë, t'i din. Kështu që veç po ata dëshirë... Ku je, Ljabi, se tash, ku je? A të regretë vërtetën? Po. Në veturë. Ku po shkanë? Po vime, unë gërtorë të me Ljabi, që me kanë qitë. Ajde se për ty e kemi edhe për të presim. Kur dish këtu ta këndoj kongën që te ki malak, se po ta këndoj tash. Hajt, hajt, edhe se tash, edhe se tash edhe me mund. Tash është mirë. Oke, ngojë, nëse në zemër, s'me ke pas, nëse me shpirë, s'me ke dasht, se su bëne fer me mua, pëse më fillim s'me ke tregua. A shkja? E harove. Në timin tim, morë rrugën e pak, thim, po ti këto je, Ljabi. Po, po, këtë këtë jam, nuk, këtëna, këtëna. Për sa më brinë, Ljabi? Unë e shumë shpejt. Shumë shpejt, po shijem mrapa kamerave. Okej, të presim. Hajde, Ljabi. Hajde. Okej, patëm një inkuadrim të drejt për drejt me Ljabin, i cili tash po vjen, dhe kjo kongë pëthuj që i pëlqen Ljabit? Po, kjo kongë, zonë i Ljabit, interesant, sëpse
Po lidhemi prapë, edhe sa minuta kena ku me full, se edhe pse jam i lotë, po kam qefë me full. So kena ku, në emision. Jo, jo, kemi ku, edhe pak, sani. Unaj, fillim kur është transmetu 2 milionura për loskën, edhe më thyrë ke labit, edhe kësha knasikur më thyrë, ku më thonë ke, që me thonë, vullnes shpresa, që për të kërkojmë publiku, po të pëlqenë, ok? Edhe zoni ti në njëtë edhe ka qenë edhe Robi, Robi i një stenishit, atë në atë kohë edhe po më nëjë interesant. Keni një mitësi, këtë gjatë më duket me Ljabin? Ljabin e me televizion një stenish. A keni ndo një rast kur Ljabi është bo nervoz ose në një moment pak më cikleqëm? Shaman, edhe si emision, na dy, shaman pak më të vënu ty edhe ti bësh nervoz dhe ma emisioni nuk shkojnë bashkë si duhet. Që sa të dhe pëse unë me paka, emisioni më shkojnë shumë mirë. Tortin e këndrejt, diklindi e Ljabin. Dhe me thonë, gjerime, kur kena pas me Ljabin, që ka qenë kote fundit, shumë gjerime që kanë qenë shumë këngëtar, në gjë është shumë stres, shumë ngarkes me realizu tanët emision të mirë, tanët e pas shikosh me rritë mirë. E normal që është bëndë nërvaz në herë, po me mu jo kërësisht. E ka funë në e kongë dhe u qëtësu. Në emisionet zakonisht ku autor është Ljabi, besoj që pajto është gjithë këngëtarët nga thonë që nuk përduket si gjirim emisionit, po si një ndaj. Ashtu, ashtu. Se e shfrytëzojmë edhe për me uknojë si gjithë. Unë për shumë shumë që punojnë me kamera këtu, që përshëndet shumë. Sa gjithë në dhe Arjonin. Gjithë se më respektojnë. Po i shofë që janë këtu prezent, po në punin në si në shpitem, edhe të foli shlirë shumë. E të klasim edhe pak për raportet që ka Ljabi me kolegët e tjerë. Po mëllojnë unë? Po. Shumë jo. Me, a kemë me ndonjë këngëtar, ndonjë kolegë tjetër që kemë një mici pak se ma familjare, që taku është, nështë ashtë dhe ditë për jo ndonjë punë, veç për qep? Po, këtë të fundit, po mëllojnë, normal me Sabri Fizilon, kemë pas me qasi ma shumë, jemi janë. Edhe me gjithë i kam njerë. Qëka t'kishtë me Nasha Sabri si tash? Nasha Sabri shënë shërbet për goj. Ashtë i mirë. Në përshëndesim. E, kisha pas knasi dikur me mujtë me mërinjë ato si Nasha Sabri me thonë zemër dikujt edhe me ta marë mënyrë po mënej publiko po ta marë mënyrë matë mirë pozitive që eksistën sëpse për me kënë kam thonë në përmbrami në foli shumë me publiko këtë fundit. Zdi që më ka zedhë dhe që punë shumë në publik edhe më nona me treku që si jam në zemër edhe kështu që edhe Agja Sabri unë e kam vërtetu më t'i kohë që ai njëri ka dëshirë me shprej publikut vetë si që është në zemër edhe se sa i dëngë ta edhe nuk mund është me mashtru publikun për shka se besën zëtë që e ndjeni ata sa ti dëngë publikun edhe më ka ndohë kja. Edhe është të mdojët. Po ti qka ju fletë? Unë, mënaj, po e shonaj moment në e rasat, ku të dihën aty, ose që thabë fjallët më të mjera që i folin, ata paguin hymje, bëjnë kilometre marë më të pa, edhe me të thonë ato fjallë, veç me kanë vlasë e motër i shpijës, nga një herës vlasë, motërës i të fjallë, për e zajmë, edhe normal që unë një nga mirë shumë, të kam zë drejtë. E si dhe mësë ku më atrasë në emrin, është djenë shumë e veçante. Tregove më ire që nuk është se je shumë aktiv edhe nuk ke dëshirë shumë privacinë të ndë me tregu para publikut, që kjo është njëra prej arsyet që po dalë të telefonit, është telefoni zakonisht, po kyqet në Facebook, e mandej në Facebook të nditën, e po du me të pytë ti si i ke punt me telefon, a shpenzën shumë, a komunikon shumë? Në shpenzoj shumë telefon, në shpenzoj shumë, në kam nëj shok ose nëj shoqë ose dikon të familjes që ma të singëronë në menera një qëjnë në mbushë. Po të në që është përmënej qëjnë një personë. Qëjnë në mbushë ose... Më i me imaginu se ndështë s'ka mundësi me leqë ati për shatë ose... Ty më ndohë sepse dhe sot dalë më regulluaj me bile në mbushë. Këta dhjë më ndohë se të dërga menera. Shpenzoj jo vetëm për vetë, po dhe për të tjerë. Normal... Ndështë të mërë me kini vrej që foli shumë telefon. Sti, vetëm në vesë e kam ato telefonin. Kusë gjë tjetër, unë një temë s'kom hargju shumë për t'i shka për palirë. Ndështë ta për vetura shumë, dhe i para 2-3 vjetë. Ta është telefon.
Unë e do telefon, po tash vetëm telefoni. Vetëm telefoni, po jo shumë tash. Okej, sa më duhet për punën këtë. Cila është... Besa që më ndonë shumë herë me ndru numrin. Edhe nuk është se nuk e ndronë shpesh. Jo, i ndroj numrat, po normal, interesojnë e i gjojnë. Po më duhet si mi njëru njërët, kër e ndronë numrin, më ndonë qërë shumë. Unë so arë them të atras, ljo, abin ndonë histori ose në emision. Dikush më thotë, jo, e ka ndru, nuk e ka mua atë numër. Shumë se duket shumë shpesh i ndrën. Festa, shumë për Bajram, këtë divën për vitri, mund me ndodhë që më vinë ofër, mëra në ditës ofër 350 mesajë. Mëra në ditës, rrivisht i shiku. Po, diso ja këthej, diso nuk shkojnë, ndërsta, në jërë. Kështu është punë të telefonit. E më banë me në kësë gjatjen më të madhe që ke bonë, të bisedu në telefon. Me orë të anë, nështë. Vabaj, nuk me ditë, nështë të bësh me orë, jo. Së vese ishtë. Okej, Gabi, erdhëm deri te minutat e fundit, plët 20 minuta bisedë pjesës e parë. A ka diçka që... Po më edhe ti që ke bo bisedan, vishë nga dyqë, tash. Vishë nga dyqë, tash. 20 minuta. 20 minuta. Zbaj gërë. Po, vabaj. Kam thonë, sënët e mira, ta më lëshkojnë shpejtë. Shtu që të orte e kofojtë, dhe ditë lindje e labit, shkoj shpejtë, labit, vërime. Unë e pare se, po mënej me përfundu të emisionin, ta është po dalë unë së bledo. Duhet njëftoj fansat e mi. Fansat e mi. Po mënej, ata që kam vullnet, dhe që janë jo fansat mi, do të njëftoj që ditën e ajte, prej orës 8:30. Unë e vullnetarisht. Këtë ajte. Po më këtë ajte. Si iniciative kam marrë vullnetarisht, që prej orës 8:30, dikun dhe ora 5 ose 6, mbrëmje, do t'jem në spitalin rejonal të Ferizajt, ose spitalin Ferizajt, sepse e di që ka nevoj për gjak, dhe kështu që unë do t'jem aty për me dhuru gjak edhe i kisha lu gjitha ta që kanë vullnet, sepse është mirë, e si do mos për moshkuj, është mirë, pëse je për të 300 ml sa jenë, mund është mërën e javës me i përfitu, por unë e di që ka nevojnë, do të në Ferizaj, mirë për zdo të thotë që ata nëse shpresoj të zodit, sepse unë jëmë njësë me izë të zodit që t'jep gjak, sepse kemi bërgjë, poplit, jo vetë me marë, po dhe me vanë, edhe me ndoj që po shpresoj që kanë mu bërë shumë individ aty, i shpërblev zodit, mirë baj, dështë do të thotë që do të mbetet vetëm për Ferizaj, po do të transferohet edhe për Prishtinë, ashtu më kanë thanë atje në spitalë Ferizajt. Kështu që të ejtëm të jore stetë e gjysë më sharoni. Êshtë mirë me pas rezervë shumë, për asyje se nuk mujna me imaginu se që ka ndonë nesër. Do shtë edhe që do të kesh nevoj, po. Pse me ndonë tragedi edhe më su pas rezervë gjak gjithë do ta që kanë vullnet me dhonë. Unë e ka marë si iniciativë, për para së që më ka shku me një mirë për tash, ndo këtë zotës për më lënë ratë dhe këmë shprej dëshirë që kësë me... Një iniciativë shumë e mirë dhe besoj që të gjithë dhe ata që përna shuhe në këto momente do të të kene dhe ata një vullnetë mirë dhe do të bashkohen në të të gjithë në më gjësë. Shprezoj, së më kam shkë një... Ti do t'jesh aty tërditën, kështu që ata ku ti... Po, edhe qytetartë dhe kush dënë, po më nëjë vetë në unë po mërej këmë e dhonë, zdo me thonë që për orës 8:30 dhe në gjashë këmë e dhonë gjakë, se s'ka më është. Po do t'jesh prezent. Këmë e nejtë prezent me njerëzit edhe normal, shpesaj që këmë e pas me dihume që më transmitu, me marë si shambull dhe shumë njerëz tjerë. Një iniciativë kjo shumë e mirë. Sonë e jam për me bo për qytetin të më se do mësë. Të rojë për këtë iniciativë dhe për shumë gjithë të tjera humane që e dim që vazhdimisht i bën. E tash do të doja shumë që ta japja dhe një detyrë. Malda Susuri ka realizuar një klip të ri, ne kemi bërë një intervist me të. Kështu se do të doja që ta përmbyllim këtë pjesën e parë dhe ti do të paralajmërosh historien e bisedës me Malda Susurin për klipin e ri, formulojë vetë fjalinë dhe prezentojë historien. Okej, po në tash me... Tash ta prezentojmë së bashku historien e vazhdim. Okej. Pra Malda Susuri ka realizuar një klip të ri dhe ne kemi bërë një storje me të, të cilën? Juftoj të antisin. Të antisin, sigurisht, sepse është e mirë. Edhe
Besoj që si u zgjon jam. Faleminderit Lapi shumë. Shkojmë me storin e Maltas së Suri. Sukses Malta.